Përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pa Gjurmë. Jemi live këtu në Report TV, ku ditën e sotme do të flasim për historinë e një nëne. Ajo është vetëm 23 vjeç, por për shkak të konflikteve të dhunës që ka pasur në familje, fizikisht është ndarë me bashkëshortin, por ajo do të vinë në studio të kërkojë dy fëmijët e saj të vegjël, pasi nuk ka asnjë kontakt. Bashkëshorti nuk lejon që nëna të takojë fëmijët. Dhe Alba Bogdani ndodhet me mua në studio. Përshëndetje Alba dhe mirë se erdhët. Sa kohë u bë që si ke takuar? 6 muaj. Që bashkëshorti nuk t'i lë as në telefon të flasësh? Jo. Do e rrëfesh historinë ditën e sotme, por më lejo të prezantoj edhe juristen Exhi Beshiri. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje Odeta. Po, çfarë dëgjojmë? Si ka mundësi domethënë? Dhe nuk kishte si të ndodhte ndryshe, mos kisha sot në studio për të komentuar këtë histori, se është një histori që ndoshta baballarët vinë shpesh që nuk kanë kontakte me fëmijët pas divorcit, se nënat i marrin. Por sot kemi nënën që s'ka kontakte me dy djemtë e saj prej 6 muajve. Çfarë ka ndodhur? Ajo do na i tregoj, do na i rrëfej në studion e emisionit Pa Gjurmë, por fillimisht le të ndjekim një material që kemi përgatitur nga gestarja Xhila Durishti dhe rikthehemi në studio. Një nën 23 vjeçari është mohuar e drejta të takoj dy djemtë e saj të mitur nga ish-partneri i saj. Alba Bogdani, për 6 muajsh, nuk ka asnjë kontakt me dy të vegjlit pas ndarjes me ish-bashkëshortin Idajer Bogdani. Një moshë të re, Alba nga Velçani Pogadecit do të kalonte një kalvar vuajtjesh në jetën e saj. Kur nëna u martua për herë të dytë, një orku shtronte dhunë për të shpëtuar kështrajtimeve në shtëpi. Në vitin 2015, Alba njet me një djalë disa vite më të madh në moshë se ajo, nga fshati Rajc, Idajer Bogdani. Një dashuri që shumë shpejt u kurorëzua në martesë, nuk do të ishte ashtu si e reja kishte ndërruar. Alba nuk u mirëprit në shtëpinë e bashkëshortit të saj, dhe ndaj saj, do të ushtrojë dhunë nga vjera dhe kunatat. 23 vjeçaria nuk pati asnjëherë mbështetjen e bashkëshortit. Edhe pse në jetë do të vinin dy djemt, 93 vjeç, sërish nëna e re dhunohej nga familja i Dajetit. E ndodhur e vetme, pa mbështetjen e askujt, Alba vendos të largohet nga shtëpia e tij për të shpërtuar dhunës. Ajo kërkon të marrë me vete dhe fëmijët, por Idajeti nuk ja lejoi. Për disa kohësh Alba është vendosur në kryeqytet dhe ka filluar një punë. Ajo nuk ka asnjë kontakt me familjen e saj, pasi këta të fundit refuzojnë të flasin me Albën. Për 6 muajsh nuk ka dëgjon zërin dy të veshëve të saj dhe mbytet në lot ku shikon fotografitë e tyre. Kjo është historia e 23 vjeçares Alba, që është në kërkim të dy fëmijëve të saj, ka 6 muaj që s'ka kontakte, djalin e madh e ka 9 vjeç, djalin e vogël e ka 3 vjeç dhe i ka sjell në jetë fëmijën e parë, ku ka qenë vetëm 15 vjeç. Ka që vogël e bërë nën? Po. Po si e njohurti me bashkëshortin? Ma e bën një shoqe, ai kishte krusht, ne punonim te një fshat që kishim shumë punë atje që kishte qeshi, ishte si punë firme. Unë nisa aty, ajo i dha numrin tim, folëm. Mami është martuar dy herë mami, njerë ku unë, njerë më respekton të njerë jo, i kërkoj e ndim që i thoshe jam e vogël. Jeri tu me njerë ku? Po. Po? Aty pas e fidoj dhuna, shere, debate. Dhuna nga kush? Nga njerë ku. Të ka dhunuar njerë ku? Po, nuk më, nuk donë të që të rije dhe ca ko, u boj për martu, u ditirova që u martova. Pra, martesën e ke bërë në moshë të vogël, sepse njerë ku nuk të mbante në shtëpi. Po. Po nëna? Nëna nuk fliste. Po është e dhimbshme. Ai ka katër fëmijë të tjerë, u blinte rroba, u blinte çdo gjë, unë i kishe rroba të dhënë në një komshia ime aty. Por nëna si vepronte në këtë situatë? E kuptoj që është martuar për herë të dytë, bashkëshorti ka patur fëmijë, ajo fëmijë nga martesa e parë dhe keni kruar familje, por ajo nuk të mbronte kur ai ngritë dorën ndaj jush dhe ju dhunonte? Më rrifte mu, i thoshte nënës, mos, i thoshte mami, jo, mos e prek, i tha të të përzoj dhe ty do të më nxjerrë jashtë. Po me fëmijët e njerë ku të si shkoje? Nuk më respektonin, më shumë më dhunonin, më shumë më përthynin. Ata ishin më të mëdhej në moshë se ty? Vllai tjetër është më madh se unë. Ti i thret vlezër ende? U frasë se i kam rrit njërën. Ka qenë me vogël. Ke kontakte sot me ta? Jo. Nuk pranojnë të flasin me ty? Jo.
O me nënën tënde ke kontakte? Atë numër nuk e ka. As me nënën tënde nuk flet? Nuk e ka as atë numër. Një ka shumë keq. Dhe kështu ti u detyrove që 15 vjeç të largohesh nga shtëpia, të gjej dikë dhe të martohesh, sepse nuk ndiheshe... Po, dhe ti nuk më vajti jeta si doja. Por, për para se të ma tregosh jetën në familjen e re që krijove, që dhe aty nuk shkuan gjërat mirë, dhe aty pat e dhunë, po baba jot biologjik? E kam kërku, nuk është përgjigj. Që kur u nda me nënën, ti nuk pat e mundësi që të lidhesh edhe me babain? Po. Asa i nuk të kam bështetur? Jo, nuk, nëna i thoshe ko është babi, duhet një të takoj, nëna nuk me ipte të dhënët, dhe kështu që ngjelën e heshtje. Po sa vjeç ke qenë dikur ndarë nëna dhe babai? Unë kam qenë 3 vjeçë. Ti nuk e një babajnë tëtë? Jo, nuk e njëf. Por është momenti që ndoshta po të naja po shemrin e ti nëse ti e di, a i... Emrin dhe mbiemrin që kam zbulu, e di që i kam dhe 2 vlezër. Si, 2 vlezër prej nëne dhe babaj? Po. Do me thënë, nëna kur është ndarë? Ka lënë 2 vlezëri. 2 vlezërit i ka marë babaj, ndërsa juve ju ka marë nëna? Po. O, që nga një historie dhimshme, realisht kjo që të gjojmë sot, ke dhe 2 vlezër. Po. Por është momenti që, qëfar ke zbuluar, le ti themi emrat, mund të ndishemi nga ekrani reportëve? Unë kanë zbuluar emrin e vllajt të madhë që i shushe Luli Alliu, pas e zbuluar... Alliu? Po. Luli Alliu, po? Dhe Ladi Alliu. Po? Dhe Alit Alliu që zbulova emrin e babit. Si quhet babi? Alit Alliu. Ali? Alit. Alit? Po, Alliu. Nga janë e di... Na Lushnje, më thoshi, na fshati Lushnjes. Nga një fshati Lushnjes. Atere, që ti përmëndim dhe njerë, Alit Alliu është baba juaj nga një fshati Lushnjes, ndërsa vlezi quen Luli Alliu dhe... Ladi Alliu. Ladi. Janë më të më dhejnë moshtë e ty? Po. Mirë, unë duat i bëjtiri në këto momente, gjithë qytetarve të Lushnjes që mund të anjojnë familjen Alliu, Alit Alliu, që është baba i pikërisht i Albës, kësaj 23 vjeçare që ka ardhur në studion e emisionit Pajgjurmë për të rrëfyer jetën e saj të vështirë, por është në kërkim të 2 fëmijëve të saj që për shkak të ndarjes me bashortin këy fundit nuk i lë që as të flasin me nënën e tyre në telefon. Që nga një histori shumë e dhimshme, nuk i dija të gjitha këto detaje nga jeta jote, tani po i dëgjoj për herë të parë në këtë transmetim live. Ti u martove 15 vjeç. Po, 16 vjeç jam bërë nën. 16 vjeç. Po. Por në momentin që shkove te bashkëshorti në cilën vend u martove? Në rraj Skënderbe. Të Librazhdit. Po. Po. Aty filluan debatet me vjerrën. Fillimisht. Po. Po për çfarë nisën këto debate? Nuk e kuptoj as vet. Anë ka nuk ishte. Që më dilta, ishte në kraun e motrat e tyre, që më kanë dhunu. Kunatat. Po, e durova, thash, për hirë të fëmirë që e kam në barkë, nuk dua që prishe familje. Vajta, i thash të njerë, ku që jam rritë, i thash kam këto debate, nuk mi intereson. Aty që ndrova, heshta, vinë një jetë djali. U bashkëshorti, qëfar të thoshte, kur... I ke ti faje, ti bon ti, se kështë nënë... Po, qëfar lindin debatet? Nënë tia ishte gjelos që unë të punoja. Ndërko, ajo nuk pëlqen dhe punën që ti bëje? Po. Ti e vogël ishe, nuk i dihet e gjitha gjërat, ke qenë vetëm 15 vjeç kur e vajtë nusën atë shtëpi, dhe normalisht mund të gaboje, disa gjëra mund t'i bëje mirë, disa keqë, por pse ajo të ka pritur kështu? Nuk e di, nuk e kuptoje. Se janë e gjeshtë të dhimshme, nuk i kuptoje, a thoshtë, edhe normale, 15 vjeç. E, po dëgjove se qëfar tha, që do më thënë, Vjera nuk ka dashë që kjo të shkonte në punë. Jo, jo të shkonde në punë. Dhe kishe një punë aty që i kisha afër. Nuk i pëlqente punët që bënte në shtëpi. Po, dhe punë nuk i pëlqente, ma bënte më aty nuk je për punë, me ipin të punoje toka, të mblithje kumbdat e tyre. E dhimshme. Po, nuk ka qenë ky problemi, ma mërmëndje që filloi konflikti me vjerën. Cila ti mendon se ishte shkaku kryesor i debateve që lindën me vjerën? Aty ishte kunata e madhe që fuste sherr. Po. Që unë... Ishte pa martuar. Ishte martuar, kishte dy gocat. Vinte se unë ishe në prara, që unë punoj e tokat, dilje, kishin lopë, lëshoje... Si në fshate, kuptojmë, po. Dhe që i lopë këthehem unë, më bënë të ma, ti doa djalin tjetër, nuk do vlajnë tim, thash, nuk kam njeri tjetër, thash, telefonim. A, nisën gjelozirat, se ti mund të atrathoj e vlajnë e tyre. Po. E qartë, po. Aty pasaj thash, unë kam një, thash, nuk kam marrë për të rathë të unë këtu, thash. Po vetë pashorti, si reagon dhe se flitesh për
diçka që kishte të bënte me shiftit. Nuk donte ta dinte se ishte në kraunën e tyre. Edhe ai ta akuzonte për trafik. 2-3-12, thash ke fëmijë, mendoj u mirë gjëra, thash. Se ka... Ku e trahtoje si pas atyre, ti tja punojen tokat e tyre, që ishin afër shtëpis. Po. Ku dyshonin ata, çfarë? Unë lidhje telefonin në shtëpi, më mirë të një mami, një bindin vlezrit. Po. Dhe se dil të zërçuni, e bënin ata ku shosh ky, pse të merë ky, ti s'ke pu më ata më të flasish, më theu në telefonin, ngella pa fol me familjen. Por, bashorti sa vjeç ishte? Ti ishe 15 vjeç në atë kohë, po ai? Ishte 32. 32 vjeç. Po. Po prandaj dyshonte. Prandaj bëhesh xhelos se ka marrë një fëmijë. Marrësh një fëmijë dhe ta keq trajtosh në këtë mënyrë, është skandaloze. Domethënë në vend që t'ia afrohemi. Skandalet e këtyre martesave nën moshë kanë ndalë kohët e fundit. Po kjo tani, por shikoj që kanë ekzistuar prej vitesh zonja Nexhi në Shqipëri dhe po kjo është 23 vjeç dhe është e vogël. Domethënë do vjen keq kur tregon, domethënë çfarë ka kaluar në ato 9 vjet në atë familje. Domethënë marrësh një fëmijë në shtëpi, por një burrë që në atë kohë ishte me një diferencë moshe 30. 17 vjet diferencë. Domethënë në vend që thoshin, e po mirë, nuk e di si e ka pat historinë bashorti juaj. Por, domethënë erdhi një nusja në shtëpi, ka lindur dy fëmijë, ato të mrekullueshin nga kjo që mbritin familjen e tyre. Këto janë që si thua jo thjesht mos pëlqimet të tyre, po këto janë që të kesh një mendje shul, një mendje, një shpirt të keq, të kesh, si thua, një xhelozi të smur, se si mund të bësh xheloze për një fëmijë, të cilën ti duhet t'i afrosh, ta bësh pjesë të familjes tënde, ti japësh ngrohtësi, mbështetje, aq më tepër se si është rritur. Se si është rritur, që ai kishte pësuar një goditje që kurse nuk jetonte me nënën dhe babain, po është rritur me njerkur. Domethënë kjo është, nuk e di se si mundet t'ju thajë truri disa njerëzve që të keq trajtojnë një vajzë të tillë të vogël. Më po dhe të ketë gabuar, është fëmijë, është e re, çka gabime bëhen nga mosha e adoleshente, 15 vjeçe, shoqet e saj losnin. Shoqet e saj ndoshta ndiqnin të gjeni të dashur. Kjo e mendoj si rrugë zgjidhje, se do të thon ti mbyll të gjitha hallet që kam kaluar në jetën time, ti mbyll me një martesë, të lidhem në një familje, të punoj, të bëj punoj dhe të jetoj. Edhe nëse do gabonte, ajo kunata, ajo vjera, do të ishte njëri që dhe ta këshillonte dhe ta mësonte, edhe në qofë se, se ne nuk themi dot që ka gabuar apo jo, po dhe në qofë se gabon, dhe gabim e njërzore, se vetëm krimi është një gjë që nuk falet, në kuptimin që e bën me vetë, por se gabimet që vijnë nga mungesa e përvojës, nga papjekuria, nga mosha, ndonjëherë nga ngarkesa emocionale, nga mungesa e nënës vetë, ajo i kishte mbetur, mungesa e një familje që s'i kishte gjetur dot as në familjen ku lindi dhe as në familjen kur u rrit për vite të tëra me njerë. Pra tani, si mundet këta njerëz bëhen kaq shpirt këqij? Si mundet? Do të ka sa gjëra që duken si paradoksale ndonjëherë, që pas kemi një porrëth njerëz të tillë që nuk duan ta bëjnë pjesë të familjes tyre një njerëz që është martuar me djalin e tyre. Kemi ne pas kemi njerëz që, domethënë, duan të dhurojnë, kjo është fëmijë dhe sot. Edhe sot. Edhe tani arrin deri në skandalin që ato dy fëmijë që kjo i ka lindur, i ka mbajtur 9 muaj pritje në barkun e saj. Ja, ka ndjer shqetësimet e rritjes së një bebe brenda barkut të saj. Ka duruar, sepse lidhet edhe me durimin dhe me dëshirën e madhe që do shohësh fëmin. Tani kjo nuk i sheh, nuk sheh djalin që është tani 9 vjeç. 9 vjeç. Edhe djali tjetër 3 vjeç. Djali 3 vjeç. Po. Domethënë si mundet që të jetosh larg dy fëmijëve të tuaj, domethënë kjo është skandaloze. Dhe si mund të guxojnë ta gjejnë ata të drejtën? Ku e gjejnë të drejtën që ti mohojnë kësaj prindërimin që aq më tepër që fëmijët janë minoren? Kush mund t'ja mohojnë botë? Ligji jo. Cila forcë? Si guxojnë që ata e shkelin ligjin në Shqipëri? Me siguri që ju se keni denoncuar. E kam denoncuar, ka dalë në prenjë, ka dalë psikologja. Po? Po. Kundra. Po ju e keni bërë divorcin? Jo. Ende se keni bërë divorcin. Jam ndërtuar 2 herë, ai nuk është paraqit. Por do dalim me divorcin. Po. Do dalim akoma. Po. Janë në proces, do dalim me proces kjo. Por dua të bëj pyetjen e dashur Alba, xhelozia dhe akuza e tradhtis erdhi që kur ju sollët në jetë fëmijën e parë.
Pra nisën konflikte të dhuna, kishë trajtime nga kunata e madhe, nga vjera. Pra askush nga të familie nuk të mbështeste? Jo, dhe fëmine të madhin, që nuk dhjeta laja, ma ka la gjyshe vjeri që kanë dhujet, më ka mësu, ka qëndru me mua, është e sëmur, gjithë sa u bë afër një vit. Ajo të ndimonde që ta laje? Dhe kjo gjësh normale, gjithë nën që bëjt për herë të parë, nën, që si një jetë fëmijën, pa dyshim ka frik të lajë fëmijën e vetë, dhe kjo është normale. Dhe ty s'ka ndimuar jo vjera, por gjyshja. Po. Gjyshja e bashkëshortit. Po. Por dua të pyes, ndërkohë që ti sot një jetë fëmijën e parë, dhuna kishte nisur, akuzat për tradhti, ti shkove te njerku dhe kërkove ndihmë që të ndaheshe për ti? Të fliste me ta. Influenconte. Por ai nuk pranoi. Nuk pranoi. Por nëna juaj. Nëna ime ishte me të, me njerëku nuk donin të flisin për këtë bisedë që po vinin në njerë ata të vizitonin ati në raj? Vinin, po nuk e bonin, nuk e hapi mua betin. E shifin ata që unë nuk ishte mirë, nuk bonin nasë një mua betin. Që ti vuaj e në atë familje? Po. Por mirë, ti sot një jetë fëmijën e dytë, me bashkëshorti në momente kur ti ishe me të vetëm, nuk patët njerë mund si të flisja, apor nuk dije si të... I thoshje, pse do të vazhdoj kështu kjo jeta jonë, nuk i pte përgjigje. A i vinte më shumë i pije në shpi. A ka qenë dhe përdoru si alkoholit? Po. Por ju u dashuruat me babajnë e fëmijëve? Atesh që ma bërja goca jo, paka shumë se ishte moshe madhe. Pra ti kur u martove dhe shkove në shpinë e tyre, ti nuk e doje. Jo, se asë nuk më linjin që të flisje në telefon, që të anjifje, si kushtek, veçëm ku kam vajt ditën e martesës. Më pas, normalisht, fillove të ndje për atë person, se rije me atë 24 orë dhe u bëre dhe nënsole një jetë dy fëmijë. Por mirë, fëmijën e dy, sa vjeç ke qenë kur e sole një jetë? Kam qenë 20 vjeqë. 20 vjeqë. Por qëfar mendoje ti që do duroje dhunën për vitet të tëra dhe të qëndroje në atë familje? Erdi djali math në jetë dhe mrasish është prapë 7 zanë. Vjen kunatë e madhe me kunatën e dytë, më godasin. Pse? Pse oma i thoshe që më ka goditë. Sa jo ishte me në kronikë. Kronika e kishtë një sëmundje nuk... Epilepsi? Po. E qartë, po? Edhe, thoshe, më goditi, më bori, më rafën, iku një gocë, që ishte në pas djallit. Ma djallin e math, kam dalë në shpia, kam ikë të një gocë të qëtë ishte burrit. Në të aty, edhe i thashe, nuk këthejmë do të mati se kam frikë dhunën. Në ato. Mërshme. Aty pasaj, nisa që të shkoje... Dhe njerë ku i thash të këtu ma betin, nuk do në të da dinte. Pra nuk të mbështeti, asë nën, asë njerë ku. Se kur thuaj fjallin njerë ku, unë gjithi mendoj nënën, ajo e ka për detyrë që të pakten të të këshilonte dhe të të hapte derën, të mbronte vajzën e saj. Jo, se kisha frik në aji. Se dhunon të dhe nënën aji. Ndërko nëna vazhdo në ende ato martes? Po. Nuk e di që fa ndodhë me grua në Shqipëri që... Qmarte zeza? Qmarte zeza, dhe e the mirë, por... Fjeshtë, në më thonë, i karon rada tjetoj me atë njeri, dhe projektë deri sa dvi dite që do ikësh nga kjo jetë. Këto loj lidhjesh, këto loj familjesh, janë, do më thonë, si mbi jetes. Se do më thonë, një nën që së mund të ndimoj asë vajzën e vetë. Të dhunoj vetë, mos ndimoj vajzën. Do më thonë, edhe ajo shumë keqë, se me mërmandja se e sheqetë. Ka dyshim dhe ajo... Se së dojë që tjetë është vajza e vetë. Por, nëna ka si një jetë fëmi me burin e dytë? Po. Tre. Tre fëmi? Po. Që janë motra vlezër që i ke ti? Po. Që i ke rritur? Po. Për këta më fole, jo për fëmijet e njerëkut kur të pyeta. Asë me motra dhe vlezët e tu s'ke kontakte? Jo. Se, nuk i lën njerëku, nuk i lën nëna, asi? Nuk duan, kërsenojnë, bojnë se i mëson a i. Po kjo është të meshme, qëfar do që të këtë bërë kjo 23 vjeqare, qëfar do gabime që mund këtë bërë, si mund të mbyllën këto dyërt kështu dhe sidomos familja, nëna. Por qëfar ndodhi më pas, ti u largove nga i me djalin e math. Ndërko djalin e vogël e kështë si edhe njët në atë ko? Ishe 7 zënë. Ishe 7 zënë dhe me djalin e vogël dhe largohesh. Ishte gjyshe njërkut dhe tha, do të amajun ca dit.
djalin e madh? Të trena kam bajtur, ta du ta maj unë, se bëj bërtiste njerëkut, nuk e të drejtha ta përzësht në shpije se kam rrit vetë, gjitha kem frymë, nuk do rrit e unë. Aty ajo së murë. Gjyshja. Unë nuk për më linjë që të ta shifje, se së më thështë njerë ku që ti e së mure. Më kërsëno një më shumë gjëra. Vajta 2-3 herë nuk një natë i kje. Se djallin e mathë e kishe në shkollë, tjetrin e kishe shumë të vogël dhe nuk rrje dotë. Por si u largove nga shtëpia e bashkëshorti, për që farë ndodhi që ti i dhe fund kësaj martese edhe pse jeni ende në proces gjysor? I dhash fund se më dhunon të nënë e tia kapte drurin, më thoshtë që nuk je për djallin tim, je kur, lafe më të kishie, thash, bol durova. Marë fëmije dhe i thëm njerë ku që më pojë, do vitë të jo. A di që më thaj jo dhe thash, oke. Po ku shkove? Unë isa për në tiran të njimi kesha ime, aty më priti. Po? Fëmije të mi mori psikologja me njerë ku, me ish burrin. Mi troqin a duart, që nuk e harroj kur. Si të troqin, që pas pegoj njërë të. Po indi që ka ikur se kalen që ti mari fëmijët. Po se... Djalin dhe vogël e kishe në kratë, tjetërit nuk më lëshon dhe dorën. Po ku që lajmëroj psikologer në aty? Qa ndodhi që erdi psikologi aty? Ish burim, i thasht njërë ku që unë po, nuk ti nuk më hap derën, a ju le mëroj policin, që unë po boje të rastin e fëmive që ti grabisja, nuk grabisja fëmijët. Që du largoshe me fëmijët. Po, e i denoncoj se ju kishit rëmbyrë me fëmijët dhe po ikni, po? Po, aty bjën psikologja, bërtet, bon, nuk jep të drejtën mu, po ja je burrit. Po, se fëmijët të rinë aty? Po, po, djali math, a i e ka dhënu shumë. Edhe djali është dhënuar? Po. Edhe gjithmon që shon një foto që e ruaj, edhe... Qetso, të lutem, qetso, dhe na limon një pa të letë, ju lutem, se së është bytë më lotë dhe gjitha. Të lutem, qetso. E do gjejmë në lunë dhe të qetso, pa shiko që farë bëhet. E para njëre, aji ka denoncuar që po i rëmber. Pa jo psikologjas, në vënd që t'ja rëmbej fëmijet, t'ja marrë dhe t'ja api babajt, një fëmi 3 vjeqë e 9 vjeqë, ajo të shkonte në polici bashkë me këta, dhe t'i thote kjo ndjehet e dhunuar. Sepse, me ligjin që është miratuar, e gjukata, pra policia, dhe pasaj gjukata, dhe për faktin që është i dyshuar si dhunues, me njëherë largon dhunues nga shpia. Nuk ishte për të dalë kjo nga shpia me dy fëmijët, po do e dali dhunues nga shpia. Pra ndaj, jo vetëm kjo vajzë e vogël këtu që dertë lotë gjithë kohën kur fletë, po kushdo vajzë që e dëgjonë që është e martuar dhe ndje një dhunë të tilë, të shkoj në polici, të kërkoj urë dhe mbrojtje, dhe me ligjë, gjykata në momentin që është i dyshuar, pa vazhduar disa seanca që të provohet që ai është dhunuesi, me njëherë e nxjerr dhunuesin nga shtëpia dhe sistemohet aty nëna me fëmijët. Kjo është nëna e atyre të fëmijëve. Ka një fëmijë 3 vjeç dhe që ka nevojë për nënën e vet biologjike. Ka djalin tjetër. Derisa gjyqi të vendosë se me këtë dorin fëmijë. Pra, ku kush da këtë kujdestarin e qartë? Atëhere, ata mundet që t'ja marrin fëmijët kësaj me zorë. Po dhe kur t'ja marrin fëmijët, në që se vendosë që t'i mbaj babaj, ju që s'ka arsye që t'i mbaj. Po dhe në që se do vendosë, që sa ditë dorin me nënën edhe sa ditë të tira dorin me baban dhe qëfar detyrimi kanë dhe se si do prindërojnë. Kur do takohen, si do i kalohen pushimet, ku do bëj një fest, e tjerë këto përcaktohen në vendim gjysor. Dhe nuk ka të drejt ai baba, apo ai psikologe që pas ka bërë këtë gjë, nuk ka të drejt që të vendosi, pra të gjykoj polici, të gjykoj polici dhe të gjykoj psikologja që fëmijët duhet të rinin atje ke shtëpi e babait dhe jo me këtë vajzë që dert lot gjithkohë. Pra këto janë veprime skandaloze, po ata veprojnë kështu se në porrëve nuk kanë, si thua, s'kan fuqi. Nuk e ngrenë zërin aq fort, vajza dhe gratë, që të denoncoj. Kjo është ndjerë e humbur që kur ka mbetur, si thua, që kur ka bajtur biologjik. Ka ndjerë, është ndjerë e humbur kur ka jetuar me njerëkun dhe nuk e ka mbashtetur. Një qimjerë e humbur që mama e vetë nuk ka gjetur dot forcë, që më mirë të linte burin se sa ka lënë vajzën në këtë situatë. Dhe pasaj vajti një familje që e kam parë, si kur tani erdi kjo, bukuroshja e vogël, dhe dale së mos nga i trathon, dale së mos nga prish të rezin e shpis, dhe në qimë budaliqe, në qimë psikopatiran. Që shkatruar në thelb jetën e djalit të tyre? Të djalit të tyre, po,
mis, basta djali i tyre është fëmia i tyre. Dhe mbas ashtu e ka gjakun, mbas ashtu është dhe ai si ata, se nuk e din. Sa ai është fëmia e tyre. Po kjo është një vajzë vogël e cila, si thua, ka rrit dy fëmijë. E ka dashur martesën, se ndryshe pasaj mund gjente sot vajzat e din që dhe t'i shmang, dhe kishte ikur që ditën e parë. Po duke qenë se ka qenë e humbur në jetën e vet, ka menduar që gjej një djal, shumë mirë që është dhe një diferencë moshe, që mund t'jetë më i pjekur, më i mbledhur për shpjetër, dhe të ndërtojë jetën e saj. Kështu që kjo ka patur qëllim shumë herë më të mirë, shumë fisnik, sepse thot, edhe pse nuk e njifja, dhe s'pata mundësi ta njifja, e pranova ta marr si burr, me idenë që do kemi familje, do kemi dy fëmijë, do bëj një jetë lumtur me baba dhe nën, dhe jo si fati i mamas e tjere tjere. E cila e... Tani, që ky arbitraritet, i, unë se di, kush e dëgjon dhe sa dëgjojnë edhe policia, edhe shoqata e psikologëve e tjerë, po që të mundesh ti pa një vendim gjyqi, pa një vendim gjyqi, ka një vendim gjyqi për këtë punë? Jo. Jo. Të ndash nënën nga fëmijët? Të ndash nënën nga dy fëmijëve dhe nga fëmija 3 vjeç, djali vogël, kjo është skandaloze. Nuk e di atë gjon ministri i drejtësisë, ministri i punëve të brendshme, nuk e di atë gjojnë emisionet të tila, a ka një ministri janë punojësi që monitorojnë dhe këtë gjitha garantojnë. Ashtu që të shkojnë të verifikojnë me çfar vendimi ja kanë marë arbitrarisht e dy fëmijët dhe pse nuk e lënë të takoj dy fëmijët e tyre. Po i kanë ndërprerë gjitha kontakte me mamar e të dy fëmijëve. Kush e dëgjon, domethënë duhet të ndryhë se këto janë shkelje arbitrare dhe prandaj dhe njerëzit nuk denoncojnë ka frikë, sepse përfundojnë kështu, që a marrin fëmijët nga dora dhe japin babait, se babait ç'a bën babait, ç'a do që të ketë ai, mundësira më të mira, që mund të ketë një shtëpi e tjerë, nuk zëvendëson dot nënën e tij. Nënë e fëmijëve. Patjetër, patjetër. Kjo është nëna biologjike aty. Dhe ai do të ishte një baba i denjë, nëse kishte vendosur të jepte funksa e martese, do t'ia linte nënën dhe të kontribonte që ajo nënë të jetonte mirë me dy fëmijët e tij, nëse ai do ishte një baba. Në ditë të ndryshme, 3 ditë ke njëri, 3 ditë ke tjetri, një javë ke njëri, të dy të përndëroni një lloj. Ndërkohë, e dashur Alba, kështu ndodhi. Ti morën fëmijën nga duar dhe ti ike dhe erdhe këtu në kryeqytet tek një mikesha jote. Sepse Alba sapo ka lënë punën, makina e Report TV ka shkuar te dera e punës, në një supermarket ku punon këtu në Tiranë që shërben, e ka pritur që ka ardhur dhe ka kapur orarin për qenë sot në transmetim. Sa ka ardhur në Tiranë ka kërkuar punë, ka gjetur punë e parë dhe më njëherë është futur në punë dhe duket që është një vajzë punëtore. Dhe mua më dhimbse shumë sot Alba nga studio e emisionit Pa Gjurm. Ndërkohë u mundove që të lidheshe me ish partnerin, babain e fëmijëve. I kam rënë 2-3 herë numrit, nuk përgjigjet njëri, i kam shkruar mesazhe, prap nuk mi kthejnë. Ke marr guximin të shkosh atje në rajt dhe... Jo, nuk e kam marr guximin. Se më kanë thënë që po të vish do të vrasin. Kush ta ka thënë? E bëre denoncimin për këtë gjë? Nuk e kam bërë ende. Po bëje denoncimin. Dhe po thash do kërkoj misionin pa gjumë ndim që të përgjigjet. A ke një numër të bashkëshortit? Po. A mund të ma japësh në këtë momente? Po. E ke aty? E mund të jap kështu 068. Jo, mos ma bëj publik, të lutem, sepse nuk dua, unë do të jap telefoni dhe ti të formosh numrin. Dhe emrin, si quhet bashorti, formon numrin, ndërkohë dhe e marim në transmetim bashkëshortin e Albës, unë jam e sigur që edhe në qofse nuk është duke në ndjekur në këtë moment, a i do njoftohet, si e ka emrin? Idajet Bogdan. Idajet. Do lidhem në këtë moment e me zotin Idajet, me shpresën që do ma hapi. Për të dëgjuar edhe zërin e Idajet Bogdanit, uroj që të më përgjigjen në këtë telefonat, sepse ish bashkëshortja, Alba ndodhet me mua. Alo? Alo, përshëndetje, me zotin Idajet flas? Po. Zotin Idajet, më falë që të shqetësoj, unë jam Odeta Dume nga emisioni Pa Gjurm, dhe sot në studio kam ish bashkëshorten tuaj, e cila të rgonë se ka 6 muaj që nuk ka si kontakt me dy fëmijët e saj. Po. Çfarë ka ndodhur? Pse ju nuk lejoni dy fëmijët të flasin me nënën? E ti sa e mi qëfar ka bërë ajo? Qëfar do që të ketë bërë ajo, ti nuk i as kushit të pëngosh një nëndë flasi me fëmijët? A vinë dhe akord, e ti sa e mi e qëfar ka bërë, se të pasë qëfar të në televizoj. Zoti Idajet, po. Ka një vendim gjukate që do meret në fund për të vendosur. Nuk jeni ju as kush, jo vetëm ju, por edhe bashkëshortja juaj nuk është as kush për para dy fëmijëve. Që të vendosi në...
Dakor, ajo fëmijë ka praktikuar dhe ka ikur, se për zhurau. Si ka ikur? Ka ikur, ka falë, kam të dashur gjithë dhe nuk të dua më. Si fëmijë i kam marrë në anën e psikologës, në anën e policisë. Unë nuk e kam marrë fëmijë me zot, e? Jo, ne na tregoj... Policia nuk mund të vendosje. Zotri, dhe dish një gjë, i keni mbajtur me forcë mendimin e një psikologe, sepse nuk ka të drejtë policia të vendosi se ku do rri fëmia. Jo, vetëm një vendim gjykate vendos me kë do rri fëmia dhe si do prindërojnë të dy prindrit. Ju i keni marrë arbitrarisht. Nuk ja heqë dot policia, psikolog, nënës fëmijët nga dora. Jo, kur? Kur nuk ja heqë dot? Po, i dajet, po, të dëgjojmë. Ajo, i ka braktisur fëmijët e ka ikur, jo se e lashur. Kush e provon që i ka braktisur? Po, kush e provon që i ka braktisur? Kush e provon? Si kush e provoj? Kush e provon që i ka braktisur? Ju ja keni rrëmbyer fëmijët, ja keni marrë nga dora. Unë fëmijët i ka marrë në anë e psikologës në prejnjës, nuk e ka marrë për dojë që i ka... Po që duhet thotë si ka braktisur, nëna i ka marrë me vete dhe ju keni njoftuar polici dhe më pas policia i ka marrë fëmijat. Nuk vendos psikologës si shkërëgoj i vetë, jore. A e përton ka ligje në Shqipëri. Mu t'i thejmë, ku e t'i usë sa mund bërë ajo? Po jo, mozë t'i... Ore, ti jepja fëmijët dhe në qofë se ajo nuk i trajton mirë, denoncojnë polici. Po ti s'ketë drejtja marrë shfëmijët, asë polici, asë ti, asë psikologja. Vetëm një vendim gjykate, kur bëzë gjithë e martesës, vendosë se si do prindërojnë të dy prindrit. Kjo është nëna e ti... I dajet, ajo të ka marrë në telefon, ka quar dhe mesaj dhe ti nuk i përgjigjur. Jo, në fillim... Ajo më ditë dhe personës edhe në kërcenojnë, më afondojnë, për ndajnë unë nuk e hapë telefon në fërë. Se nuk i e drejtuar policisë për gjitha kërcenime që pas kema nga bashortja? Si se shu, nuk janë një përcis gjithësoj, ka vajtë 5 e në gjukatë, ajo se për... I dajet, ti që nge në shtëpi në këto momente, ti që nge në shtëpi dhe dëgjoj zërat e fëmive. Po? A mundet që unë ta heqë telefoni në këto momente dhe nëzire djalin e matë të flasi me këtë nën pa u dëgjuar në transmitim sepse është duke i qarë dhe ka marrë mali për dy fëmijët e saj. Ka marrë i matë atë dojmë, po ku i dani me së prejti nuk e re keqë të e këtë. Atëri da e të regojë që ti që nge që i pengonë fëmijët të flasi me nënën, se unë po ta kërkoj këtë gjë dhe ti i pengonë ke. Dhe ta tha edhe juristja, ku shini ju që vendosni për fatin e tyre, do t'i e gjukata që do vendosi. Më kërës nëna jo, pëse i bakti ti nga më fëmi në prejnë? Po ja more ti, nuk i kalona jo, ti ja ke marrë me policë. Edhe të tanin e do lajmërojë ministrin e branqme, që kush është ai policë që ka marrë me një psikologi dhe të ka marrë të mjetë kësa gruaje. I dajet, ne këtë gjë do të ndjekim dhej në fund, do të ndimojmë të 23 vjeqare, se na dhimset, qëfar dole gabimi që ka bërra në jetën e saj, ne nuk do hymë në jetën personale. Të saj... Po pa dyshim, ajo është jetëa personale, ti po e akuzon për trathi, dhe nëse ka të ka trathuar, ju keni dhe fund kësaj martese dhe ne nuk na intereson kjo gjë. Ne na intereson fati i fëmijëve, që të rriten me nënën dhe me babajnë i dajet. Fëmijët i ka praktisur, më bëjës i ka rëmbyre, ka vatën e policisë... Tani ti ka rëmbyre apo ti ka praktisur? Se praktisja është që nëna ti lërë në një vënd dhe ti iki. Rëmbimi është i mari me vete. Tani qëfar ka bërë? Unë nga dishe në prejnita, kam ishe të rëmët e jati... I dajet, ti jap vetëm një këshil. Mendon ndryshe. Ti mund të akmeresh... Jo, ma di gjodhe i në fund. Ti mund të akmeresh me nënën e fëmive, por mos haro, po dëmton fëmijët e tu në këtë rast. Sepse ata ka nevoj edhe për nënën, nuk ka nevoj vetëm për babajnë dhe për gjyshen. Dakor, me se kam shumë respekt të nënë shurimi. Të falenderoj që ke respekt për mua, por ma di gjodhe të këshil. Ama diçka, ajo fëmijët i la në prejës të psikologja. E fa unë kam burë... Si i la të psikologja, nuk ka rinë ta kuptoj. O kësi mbajt i psikologja? Psikologja nuk është tre. Qa thua, këto janë domethënë manipulime që po bëni juve. Të lutem, e bindim që ti jap... I dajet. Të lutem. Po të lutem si nën, edhe unë jam nën e dy fëmijëve. Dhe di çdo të thot. Ti jesh nën dhe nuk arrit dot ta kuptoj deri sa e kuptoj personazhet e mi ti humbësh fëmijët. Këtë gjë nuk arrit dot ta kuptoj, por e kuptoj ai sa i ka përballë personazhet dhe i shikoj me lodhë dhe dridhen. Jemi bashkë në këtë. Të lutem, ma dëgjoj dai deri në fund. Duke ditur që ke respekt për mua, më respekto deri në fund. Dhe ma pleqso këtë gjë.
jemi në transmetim, unë nuk do ta bëj telefonin të dëgjojmë nga audienca, i jepi ja këtë mundësi kësaj nëne të flasi me djalin, sepse dëgjova zërin e fëmijëve, të flasi me fëmijët e saj. Po, a se vë në dyshim këtë gjë, a se vë në dyshim dhe e ke për detyrim për ta bërë si ti dhe nëna. Por mundesh në këto momente që djalin ajo di fami se Roma sa që ka bërë nuk e di. Ore zotri, ore zotri, nëse ajo të ka tradhuar, i ka dhënë fund sa i martesë. Bëj divorcin. Bëj divorcin, por jo të pengosh fëmijët. Dakor, unë divorcin e bëj, edhe më nuk janë se kanë jam të mit. Po nuk po si janë të tutë mori, janë të unitot. O i da jetë, fëmijët, nuk i solle ti vetëm në jetë, nuk janë prona jote private. Dakor, ta ju ku i ku nuk e me, nuk e gjithë ka pas ka dhe fëmi me ata? I da jetë, ma dë gjokë shilën dhej në fund. Unë të besoj të kuptoj të respektoj me zhida gjë, më këtë në qesën e fëmijëve të mi, nuk ka as kush të lozi, pa ashtyve se fëmijët... Nuk pëlluan as kush me fëmijët, dhe të garantoj që kjo emision po bëhet për të mirën e fëmijëve të tu. Të lutem i da jetë. Ajo ka njëri që ka ikun, tani ja për me që pas ka fëmija jo këtu në fshatë. Ku që më përbara kjo zonja? I da jetë. Kovajtë 5 e një gjukatë, ajo nuk e pranua as një. Të ka të marrë telefon, të ka quar mesaj, është ndarë me ty në mënyrë më të keshme, të keshme dhe ka thë nuk vit dot, aty së kam frikë. Qa me ndonë ju të bëj kjo nënë? Po qa ka frikë a ju të nështë? Atere, ti a je mundësi që ajo të vinë në fshatë dhe ti t'ja lësh fëmi të takohen? Jo. Si jo? Pa në shë, që këtë marri për indit e sajat? Më të rëgoj që fa ka bërë jo dhe qaj ka bërë në asaj që më ka tratuar. Po, ty do bërë gjyqë, do bërë gjyqë të mredhë gjithë familjen. Gjyqin e bërë gjyqata, nuk e bërë tira. Do bërë gjyqë në familje. Si do bërë gjyqë, që të marri përndit e saj, ati në fati që... Mori zotri, mori i da jetë, mori i da jetë. A jo i ka dhe funë saj martese në zotri dhe nuk do kontakte me ty, por fëmijën nuk janë dalon do ti, të lutem tani. Dakor, kur ka dhe fujnë në kësa jetë, ajo... A e mendon ti, vetëm se nuk kam kohë televizive, i da jetë, e mendon që kur të ndodhi divorci, e drejta dhe kujdestaria do t'i jepet nënës dhe ti do keshë të drejta dhe takimit? Nuk ka skurës të ashtu, se pa unë kam një vici, ka i makta fmi i lajnë, ndrejt dhe ka lëfë mi... Sepse nuk le nënën, nuk le nënën, ja ke marë nënës, dhe kjo nënë i ka mbushur me lotë rrugët e Tiranës ku jeton. E ti ke mbushur me lotë, e ti avite ku fa që u kam të tashu, ti deshë... I da jetë, e mendon që ata fëmi mund të humbësh... Të drejtën për t'i mbajtë 24 orë dhe kujdestarin t'aftoj nëna? Ora, e mendoj të gjë. Mosu bëj shumë trim se vetëm ky fakti dhe vetëm ky emision i sotëm, kur ti po flet hapur që je dhunues i fëmijëve të tu, që i mohon të drejtën që ato të takoj nënën e tu... Dëgjoj pak juriste, dëgjoj juriste. Dëgjoj pak. Ule që gëzarin, ule dhe atë forcën falco, se së të pjetë njeri ty, se ka gjukat. Dhe gjukata vetëm, ja me dëgjo pak, gjukata vetëm duke patur parasysh, që ti ke mbajtur arbitrarisht, një vitë të tërë, fëmijet aty, pa ja lënë nënës të takojë, ty do të heqin kujdestarin, jam bajë më këtë gjatë. Dhe ti ndoshta dhe nuk ishe kur më fëmijë. Dhe deri sa gjukata të binde... Kam të drejtën ti me, po nuk e kuptoj që dhe nëna ka të drejtën e saj. E për të parë basit bëhet gjukata, basit bëhet gjyqit dhe kush do t'i mbajtë. I da jetë. Ja të të shikosh. Po të them, shumë sinqerisht nuk po vepron mirë. Arbitrariteti jo s'ka fund, por është gjukata që vendos. Është gjukata që do vendosi dhe jepi mundësi kësaj nëne të flasi me fëmijat. Nuk ja parasysh se ka vajtë 5 e gjukata. Po se do të pyesi gjukata. Dakor, dakor, të falenderoj. Kjo është përgjigja, të falenderoj. Ne do ta vazhdojmë historinë me Albën për ta ndihmuar. Normalisht Alba ta premtoi këtë gjë nga studio e emisionit pa gjurmë. Unë e di që ti nuk e asnjëri të të mbështesi. Do na kesh ne të pa gjurmë që do të ndjekim edhe në seancat gjyqësore, do të ndihmojmë me gjithçka për të vendosur në fund gjukata, por edhe nëse gjukata do vendosë që kujdestarin ta ketë babai, ti do kesh të drejtat e takimit. Jo që unë besoj që starin do ta marrësh sepse ti ke nisur punë, ke marrë një shtëpi me qira dhe ke filluar të jetosh këtu në kryeqytet dhe i plotson dhe kriteret për të rritur, se babai do ketë detyrime për fëmijët, nëse e merr nëna. Unë nuk e mendoj dot që akoma ka njerëz të tillë që thotë ai nuk e lë, sikur janë pron, nuk janë prindrit pronar të fëmijëve. Gjukata do vendosin në këtë rast që sa di do rime nanën, sa di do rime baban. Por fakti, dhe po të di që avokati i Almës të provoj një gjukat që aji arbitrarisht i kam bajtur, aji do më thënë i dhunon fëmije se nuk i e lejon atyre të takon... Nuk të shumë dhe kjo emision për gjukatën? Si? Kjo emision. Po si, aji tha hapur të gjitha gjërën. Po pra, pra ndaj po se. Si mundet aji t'ju mohoj fëmijëve të vetë,
Çfarë prindi është ai që i mund fëmijëve të vetë të dy djembe, sidomos ati 3 vjeç, po dhe 9 vjeç, të takojnë nënën e tyre? Kjo nëni ka sjell në jetë. Vetëm ky fakt jo, do ta bëj familjen, tha, të vi këtu të tregoj çka ka bërë dhe pastaj. Më po mi kur jemi ne, më ku jemi neve në ato vendet arabe që e ke tradhtuar ti dhe do të pres dorën e do të gjuj me gur të gjitha ato, domethënë të fshatit që janë aty? Ç'është kjo, më? Në fund fundit kjo e ka mbledhur mendjen. Nuk do rrim ne ta gjykojmë as këtu në emision. Asaj. Nuk janë më bashk, nuk duhen më. Mund të ndodhi do ndeta. Nuk kemi në kohën e qartë të kuptoj. Atëre do ndahen, po ti s'ke të drejtë që ti përdorësh fëmijët si një peng për t'i bërë për ta dhunuar akoma këtë vajzë. Ka të drejtën e vet, kjo nuk i pëlqeu ajo martesë. Nuk u ndje mirë, është ndjerë e dhunuar. I dha këtu tregoj që është dhunuar nga vjerra, nga bashorti, nga kunata etj. Nuk do të rri më natë martesë. Po fëmijët janë të sajt. Ai nuk mundet do t'ja mohoj këtë të drejtë. Kështu që koca mburrë se ky emision mund ta përdori shumë bukur vajza, te tregoj një gjukat, ja çfarë burri kam unë, kam patur dhe kam bërë shumë mirë që kam lënë atë burr. Ja që dhe çfarë babai fëmijësh është ai, kështu që gjaja më mirë, siguria më e madhe është që të vinë me nënën, aq më tepër që janë minoren. Vajza ka bërë një zgjidhje shumë të mirë, ka gjetur një punë, ka gjetur një shtëpi me qira, dhe do të ndërtoj jetën e vet. Dhe shumë mirë që ka bërë kështu. Se sa të rinte e dhunuar si nëna e vet. E qartë. E dashur Alba, ne do mbetemi bashkë në kontakt për të gjitha, fshi lotët, forca, sepse jam e sigurt që do arrish. Jo ti takosh, po ti kesh përgjithmonë pranë fëmijët e tu. Askush nuk mund të pengoj të ndahesh prej tyre. Të falenderoj që të pata në studio. Zojani, të falenderoj që të pata me zgjidhjen e sotme në studio. Faleminderit. Mirë, dashur miq, do të kalojmë në reklama, do ndjekim këshillat e biznesit, vetëm për pak minuta rikthehemi bashkë në pjesën e dytë. Mirë dashur miq, jemi rikthyer në pjesën e dytë dhe në këtë pjesë të dytë do të flasim për njerëz të humbur, pikërisht histori që janë trajtuar në studion e emisionit pa gjurmë dhe do e nis direkt me pasaportën televizive të një djali të ri, Romeo Beqiri nga Laçi, shullazi Laçi, që ka humbur kontaktet me familje në 29 tor të vitit 2020 nga Malizi. Regjia më njëherë na ndihmoi me foton e Romeo Beqirit. 22 vjeçari dashur miq, që telefonatën e fundit e theksoi, e ka realizuar me nënën e tij në 29 tor të vitit 2020 dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Romeo Beqirit dhe dua të them që gjatë kohës që kemi trajtuar kanë mbritur informacione dhe dyshohet se ky ri ka udhëtuar drejt Belgjikës. Ndaj e sjell me zgjidhjen e sotme në fokus për gjithë ata që mund ta njohin, mund të kenë informacion të lidhen me redaksinë e emisionit pa gjurmë. Unë vazhdimisht jap kontaktet tona, kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Ka ardhur momenti të ndjekim materialin që kemi përgatitur për Romeo Beqirin. Me prindër të divorcuar dhe i rritur tek dajat e tij, Romeo Beqiri është i riu i cili që prej nëntorit të vitit 2020 ka humbur çdo kontakt me familjarët. Në qershor të po atij viti, i riu nga fshati Shullazi Laçit u nis drejt malit të zi ilegalisht, pa miratimin e askujt për shkak të vështirësive ekonomike. Ai u kishte treguar familjarëve se kishte nisur punë dhe se jetonte bashkë me dy shokë të tij. Ishte kjo e treta herë që Romeo emigronte drejt malit të zi. Djalin në një isha ke mami. E një më pak ta, do t'hek. Më se kisha dëshirë më pak me që me thonë drejten, Malzia si herë. Kur ka hek djali në Maltezi? 29 qesha, dite martë, mas dite orën 5. Po me ty e pse nuk fliste? Nuk e mate me në djali numërin telefonit. Kena pas full një javë me ta. Me qatë numër, a i kisha pas natro numërin. Po kishte ndo një arsye djali që të largohi, mos të kontakton dhe fare me ju? Jo, së bëvagi. Një nga personat që i ka qëndruar gjithnjë afër Romeos, është tezja e tij pranvera, me të cilën kishte marrëdhënie të ngushta. Madje dhe kontaktin e fundit e pati pikërisht me të. Pranvera tregon me detaje nga momenti që nipi nuk i shkroi më e deri në momentin kur ai bëri blok, në dhjetor të vitit 2020, duke mbyllur çdo komunikim të mundshëm. Ti je personi që ke denoncuar rastin në emisionin pa gjurmë, dhe je personi i fundit që ke folur edhe me Romeo. Çfarë të ka thënë? Romeo në ndër. Në thana me i zeta, kupto se të është e bashkë në ditën, nuk asim telefoni kam, po kështu nuk asim të i mojmen. Ka marëm telefon, ku i mërë djallë tash, se fulqi marë asin, anë qëna qëmë su me full shpesh, në një mund për fulqi, ku i mërë tash, i smerë rëpë tash e momentanet.
tu, tha, jam tu lydo hekra, me shenu me foto, kur ke me në martë, për vitri, tha. Tha, shë ke filmi mamë tane, kom folë, tha, po, bo, nuk atë më dollë, tha, ma shoj numër telefoni. E, ne, nuk atë më dollë, nuk atë më dollë, shish qatë ditë. Në prill të vitit 2021, familjarët bënë denoncim në polici dhe në qershor të po ati viti, policia jep lajmin se Romeo kishte kaluar kufirin drejt malit të zi më 30 mars 2021 me dy shok, Aleksandër Mirashin dhe një djalë tjetër nga Lezhë. Tezja ngrejt dyshimet se nipi sa e mbahet nën presion, me frikën sa i mund të merret me punë e veprimtari të palishme. I kena shkruj nuk në këtë përgjigje, po ka moj dhe me thonë për deri sa këna bo denoncimin në polici me 10 prill 2021-it, ai e ka pas telefonin, ka i herë më mujtë deltëm një një shkrushim, kur këm bo denoncimin, më ka fut blok muat, i ka lecu të gjitha, edhe më ka fut blok. A është ai, a kush tjetër si e ka pas telefonin e ti, e ka pas në nënvëzhgim, ata nuk e di. Qëfar mërë dhe nga policia? Najtëm na, një dy mu i thosh, hajtë se mërë blina, i shtu shkum prapë në qeshar. Në 10-11 qeshar që shtë banës. Edhe kur hapi kompjutrin këtë tjetri, po djali tha, kapën për gradec, tha, edhe e kanë fut të mërën mërë jënë, tha, edhe i kanë thanë, tha, si, ur të i më kërkim. Ka thanë, mu parashit ke shpia. Njën i thot, ka hikë për Gjermani, tjetri thot, ka kalu dy herë malë në zikë në e nej, a ka kalu me leka pa lekë së di. Kurse të shte, si jam me, si foli me këtë policin, pra për shajmë dhe ke marrë vërsh në i gjanë shtë shte, ka thonë e ka marrë vërsh se ka shku për Bilgjikë. Romeo është rritur në kushtet të vështira ekonomike. Në najti, Zana Beqiri rrëfen pa mundësit për të rritur të birin, qofte dhe për të siguruar bukën e përdiqme. Me lot në sya, jo kërkon të mësoj një lajmë të mirë për Romeon, djalin e vetëm. Po, djali me thesh të rritur tek familjarët e tu? Por, ata kënë moj. Po pëse? Po s'ke ta pas në. Ta kesh burin. Po s'kesh bur. Përveç humbjes e djalit, ti jeton edhe në kushtet e jetë vështira. Po, ta sa të mërë nërmen për zëtë, pa të qitë djali mja. Të ka marrë mali? Po. Romeo është djali i vetëm i shkëlqim dhe Zana Beqirit, për nënën jeta nuk ka qenë as pak e lehtë, pasi ajo konfliktohej shpesh me bashkëshortin derisa në vitin 2019, çifti u divorcua. Si të mos mjaftonte kjo, sot Zana ka humbur çdo kontakt me të birin duke mbetur e vetme dhe pa përkrahje në askujt. Një djali i urtë, i rritur me plot sakrifica dhe me një fëmijëri të vështirë, sot Romeo kërkohet në studion e emisionit Pa Gjurmë nga familjarët e tij. Vetëm të në njëftoj se nuk ka në i problem në i gjanë, nuk e ngushto kush, nuk e dytyro kush, shajmë për mas me folë me ne, me morë me punë. Se të shtaj me qanë për smari, kishte folë. Frika është, si mos merët me në i gjanë, a e ka kush në kontrolë. Normale. Vetëm për atër të nëndojës, e të nëndës vetë. Dalit shfaqe, nëse që më tjetër. Mirë, nga historia e Romeo Beqiri, do të kaloj të Lulieta Balla, dashumish, një 51 vjeçare, e cila ka humbur kontaktet me familje në 28 qeshor të vitit 2000 nga qyteti i Elbasanit. Regjia me njerë të nëndimoj me pasaportën, kjo është Lulieta Balla, aktualisht i bjetjet 51 vjeç, është larguar dhe ka humbur kontaktet për para shumë vitesh dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Lulieta Ballës, e cila ka lënë një vajzë të vogël në atë kohë, sot ajo është moshmadhore dhe ka qenë pikrisht vajza e Lulieta Ballës që ka bërë denoncimin në studion e emisionit Pa Gjurmë për të kërkuar për fatin e nënës së saj. Do ndjekim materialin që kemi përgatitur dhe rikthehemi. Pak muaj pasi u divorcua, zhduket pa lënë asnjë gjurmë 51 vjeçarja nga Korça, nën e tre fëmijëve. Lulieta Balla, me origjinë nga Elbasani, rezulton e humbur që prej datës 28 qershor të vitit 2000, ditën kur u takua për herë të fundit me fëmijët. Gjatë një lidhje Skype drejt për drejt nga Greqia, Leonora Bami, njëra nga vajzat e Lulietës, rrëfen ngjarjen me pak të dhëna që mban mend nga ajo kohë, pasi nëna e braktisi kur ajo ishte vetëm 10 vjeçë. Unë atëherë kam qenë në moshën 10 vjeçare, di vetëm se edhe pas ndarjes me babin, mami vinte përsëri na takonte,
por më pas humbi gjurmët. Nuk është se kemi ndonjë gjë të qartë në këtë pjesë, është dukur pasën diçka para se të zhdukej, është parë në Korçë duke nxjerr pasaport. Pastaj kemi marrë informacion për në Itali. Këto të dhema kam, nuk kam asnjë lloj të dhema. Pas shumë përpjekjeve, familjarët nuk mundën të gjejnë asnjë gjurmë të Luljeta Ballës, prandaj ato ju drejtuan edhe policisë për të bërë denoncimin. Një ditë nuk është kthyer më. Të gjithë janë interesuar për ta gjetur, nuk kemi gjetur gjë, jemi drejtuar në polici, gjyshja ime, mamaja e mamit, po. Dhe pasaj kemi pritur. Pas zhdukjes e nënës, tre fëmijët u rritën nga baba i tyre, i cili mori rolin e të dy prindërve për ta. Babi ngeli vetëm me tre fëmijë, njëri qante, tjetëri sëmurse, shkujdesur gjithmonë, të në arritë në më të mirën e mundshme, me shumë dashuri, me shumë sakrificë, edhe pse ishin darë, babi me mamin prapë shkonin, mirë, njëri me tjetrin. Edhe vinte në takonte, na kishte shumë, kishte dashuri të madhe për ne, unë këshuaj mbajment, pra ndaj edhe kërkoj, se s'ka mundësi të lerë një nënë tre fëmijë, edhe mos kujtohet, gjithë këto vite, diçka ka këtu. Edhe pse e vogël në atë kohë, Leonora e kujton dhe e ruan imazhin e nënës me shumë dashuri, por zhdukja e saj e papritur ka ngritur pikpyetje të mëdha. Nga Luljeta Balla, do të kalojmë në këto momente te Gjuana Rushi, dashurmish, 21 vjeçare nga Kavaja, e cila ka humbur kontaktet me familjen në korrikun e vitit 1997, ku dyshohet se emitura saj kohe u rrëmbye nga një makinë në oborrin e shtëpisë dhe dyshohet se mund të jetë trafikuar drejt Italisë. Kështu janë dyshimet e familjes, ndërkohë kjo është pasaporta që ne kemi përgatitur, kjo është fotoja e Gjuana Rushit, ku ajo ka qenë shumë e vogël, e mitur në këtë foto, nësa e sot është ndoshe mirë i bjetje 20 vjeç, ndërkohë nëna e saj ka qenë me mua në studion e Pajgjurmi dhe ka treguar se një informacion ka mbritur kohët e fundit në familje, duke treguar se Gjuana Rushi është dënuar dhe prej vitesh ndodhet në një burg italian, por ende nuk është verifikuar deri në fund ky informacion. Ndaj ne kemi nevojë për ndihmën tuaj që kush e di të vërtetën. Për fatin e Gjuana Rushit, mos të hezitoj, qofdhe anonim të lidhet me studion e emisionit Pajgjurm. Do ndiqim materialin që kemi përgatitur edhe për Gjuana Rushin dhe rikthehemi në studio. Gjuana Rushi u zhduk në rrethana misterioze në vitin 1997 nga qyteti Kavajës. Ishte vetëm 14 vjeç kur datën e 30 qershorit të atij viti doli nga shtëpia për të mos u kthyer më. Ditën e zhdukjes, Gjuana ka pasur kontakt vetëm me një shoqe më të madhe në moshë se ajo, Valentina, që njëkohësisht e kishte edhe fqinje. Nëna e Gjuanës, Iqbale, kur vuri re që vajza nuk po kthej në shtëpi, nisi ta kërkojë në lagje, brenda qytetit të Kavajës, dhe më pas e denoncoi zhdukjen e së bijës në polici. Një muaj më vonë, Gjuana telefonon nga shtëpia e fqinjes Valentina dhe kërkon të flasë në mengul me nënën. Iqbale e kujton shumë mirë atë moment, ku i dëgjoi për herë të fundit zërin e së bijës. Gjuana i tregoi se ndodhej në Itali dhe kërkoi numrin e tezës që ndodhej në Milano. Pasi do shkonte tek ajo, vetëm kaq mund të flasë me të bijën, pasi telefonata u shkëput. Nën Iqbale mësoi se vajza e saj nuk bëriti kurrë tezja, dhe që pra asaj dite, ajo nuk ja ka dëgjuar zërin. Kanë kaluar plot 26 vite, dhe ende familjarët nuk kanë një lajm për fatin e Gjuanës. Nëna dyshon se vajza është trafikuar në shtetin italian, dhe kisht, në rëmbimin e saj ka fqinja e tyre, Valentina. Mirë, me historinë e Gjuana Rushit kemi ardhur në fund edhe përmes ditën e sotme për të ritakuar sërish bashkë. Mos haroni, Pajgjurm vjen çdo ditë nga Hana të Premte live ora 16 këtu në ekranin e Report TV. Faleminderit që më ndoqët, miru pafshim.